Horoscopi ditor e diel 17 shtator 2017. Dashi. Ka shumë mundësi që lidhja juaj të stabilizohet gjatë kësaj dite. Nuk do të tregoheni më aq kokfort sa më parë dhe partneri do t'ju dashurojë akoma dhe më shumë. Beqarët jo vetëm që do të kenë takime, por mund të njohin edhe personin e ëndrave të tyre. Financat do të ndikohen pozitivisht nga yjet. Do arrini të shlyeni borxhet që keni pasur tek disa të afërm. Demi. Mundohuni të jeni sa më tolerant gjatë kësaj dite në jetën tuaj në çift, sepse vetëm kështu lidhja juaj do të ecë ashtu si duhet. Ndonjëherë është më mirë të kërkoni falje për gabimet e bëra. Beqarët do e kenë prioritet gjetje në një person interesant dhe do t'ja arrijnë. Në planin financiar, falëndikimi të Plutonit do t'i menaxhoni me shumë kujdes të ardhurat. Binjakët. Do të keni disa vështirësi në jetën tuaj në çift sot, por do të bëni çmos që t'i kaloni ato sa më parë. Së bashku me partnerin do të jeni një ekip i fortë dhe mund të përballoni shumë sfida. Beqarët ka shumë mundësi të njohin dashurinë e jetës. Ai person do të jetë i shenjës së Demit. Në planin financiar duhet të bëni çdo shpenzim me kujdes dhe me maturi. Gaforia. Do të jeni shumë nervoz gjatë kësaj dite dhe kjo do t'ju lërë të shprehni ashtu si duhet ndjenjat. Shpjegojani partnerit situatën në mënyrë që ai të mos mërzitet. Beqarët duhet të presin edhe pak kohë për të gjetur personin e ëndrave të tyre. Shumë shpejt gjërat do të ndryshojnë edhe për ta. Për financat do të jetë një ditë e vështirë, prandaj merrni sa më shpejt masat e duhura. Luani. Do të jeni sharmant dhe mjaft sensual gjatë kësaj dite. Partneri do të ndihet me fat ju ka afër dhe krenar kur të ecë për krah jush. Shfrytëzojeni këtë mundësi për të kërkuar diçka me rëndësi. Beqarët ende nuk do të jenë të sigurt për atë që duan të bëjnë. Sqarohuni një herë me veten përpara se të hidhni çfarë do lloj api. Financat do të jenë përgjithsisht shumë të mira. Virgjëresha. Nëse kohët e fundit lidhja juaj ka qenë problematike, do të keni vështirësi të mëdha me partnerin. Në të kundërt, dita do të jetë e qetë. Beqarët do të kenë shumë sukses në dashuri. Edhe pse nuk do të mundohen shumë të gjejnë personin e duhur, gjithçka do t'ju ndodhë si me magji. Çështjet financiare do të jenë në qendër të vëmendjes. Nuk do të shpenzoni më shumë se sa u mban xhepi. Peshorja. Nëse jeni në një lidhje, duhet të tregojeni të kujdesshëm dhe vigjilent sot. Harmonia dhe ekuilibri mund të prishet nga një fjalgoje e pamenduar mirë. Bëni kujdes. Për beqarët, dita do të jetë mjaft interesante dhe emocionuese. Nuk do të mungojnë për asnjë moment ftesat interesante. Financat do të jenë delikate falë shpenzimeve të konsiderueshme që do t'ju duhet të bëni. Akrepi. Klima do të jetë shumë mirë sot për të dashuruarit. Do i shprehni pa pushim ndjenjat dhe do të ndiheni më të përkëdhelur se kur më parë nga partneri. Beqarët ka gjasa të fillojnë të ndjejnë mjaft për dikë që e njohin prej vitesh. Asnjëherë nuk i dihet jetës. Për të mos patur probleme financiare, shmangni operacionet e rrezikshme apo investimet e konsiderueshme. Shigjetari. Jeta juaj në çift do të jetë shumë pasionante gjatë kësaj dite. Partneri do të tregohet i gatshëm t'ju çojë në qiell të shtatë në mënyrë që të përjetoni kënaqësi pafund. Beqarët do t'ja kalojnë mirë me miqtë e tyre dhe nuk do e ndjejnë mungesën e një partneri. Me financat nuk duhet të bëni gabime dhe as të luani me zjarrin. Keni për t'u djegur në qoftë se nuk e merrni dot veten. Bricjapi. Ka rrezik të keni debate dhe mosmarrveshje gjatë kësaj dite me partnerin tuaj. Do t'ju duket sikur ai nuk po ju kushton vëmendjen e duhur dhe sikur miqt janë më të rëndësishëm se gjithçka tjetër për të. Beqarët do të kenë takime, por jo ashtu siç i kanë ëndëruar ata. Në planin financiar, çdo gjë do të shkojë më së miri. Do e dini mirë sa të shpenzoni dhe për këtë arsye nuk priten probleme. Ujori. Do jeni shumë ndërimtar gjatë kësaj dite dhe për këtë arsye mund të lëndoheni nga realiteti.
Çdo gjë është si nëpër filma, prandaj kujdes. Beqarët do të ndihen mirë edhe ashtu siç janë dhe nuk do të kërkojnë një person për ta pasur pranë. Sektori financave nuk do të jetë problematik, megjithatë, mundohuni të shpenzoni me kujdes dhe maturi. Peshqit. Plutoni dhe Marsi do t'u ndërlikojnë paksa punën në jetën në çift në ditën e sotme. Do të debatoni me partnerin për disa detaje dhe kjo do t'ju mërzis pa mas. Beqarët nuk do e mbajnë gjithkohën mendjen tek krijimi i një lidhje dhe do e lënë veten të lirë. Nëse doni që financat të përmirësohen dhe të kryeni shpenzimet më të domosdoshme pa e vrarë shumë mendjen, duhet të shpenzoni me kujdes para tuaja.